Shiku ju kaftuar? Po. Kush ju kaftuar? Ka qanë Edmir Eqica dhe Latif Gosh, njerëzit kërësor të shërbimit informativ të Kosovës. Dhe unë këmë marrë dhe prej tyre, që shumë qështje për shamëll që kojnë Beogradet, këshyrit, për qështjet ndryshme që kanë të bëjnë në atë periull, që ka qënë periull këgjaje, e, mm -hmm. e turbu, tur, turbulence madhe. Ma madhe, atë të kështë fatim madhe që ne me kemë bondstilën dhe i kemë shërbimet më të fuqishme të botës mranda Kosovës. E, po thëmë fatë për arsysë se ju e dini që Agencioni Kosovare i Intelligencës ka fillun vitin 2009 të veprojt e aktivitetën e vetë të ashtri në tërë territorin e Republikës tonë. Ajo që duhet më pohuë këtu është sigurisht e saktë po e thonë pak edhe dhe përvojës, një atë dy vjetë të gjysk këm përnu vetë në asigurim shtetë në të Kosovës në atë periud. Kur? Uh, vitin 90 dhere në majtë 93-as. Dhe format dhe veprimet e shërbimit sekret i kom të njohra, por teknologjia dhe gjitha këto që i kan, kanë uh, avansuar, e kanë borë shumë matë letë, ma ma, ma të kapshme për gjithë gjë që ka të bëj në aspektin asaj që nëse eventualisht shërbimet e huaj aprovojnë. Ne kemi pasur disa raste, kove të fundit të cilat mund të themi. Për shambull, për protestat, për barikadat, për të gjithë ato që ka ndohë në veri, janë marë vendimet në Beograd nuk e në marë vendimet në veritë Kosovës. Dhe vendimet i ka marë kreju politikë së bashku me shërbimin sekret të Sërbis. Në këtë kuptim, duke e ditur që në krye të një institucionit Sërbis që ndronë një prorës kështu i, i tërbuëm, si që është Aleksandar Vullin, naturisht që ka pas interferime edhe të rëzve për mes bia Sërbis e në teren në Kosovë. Këto forma, këto metodat të angazhimeve të tyre janë prezente edhe sot, mirë po o fati që shteti Amerikanë është këtu dhe metodologjia të tyre punës dhe angazhimet të tyre në format ndryshme e kanë bo dhe të themi kështu nuk e kanë lejuet dëpërtimin e fëqishëm të, të bjes sërbe në Kosovë, apo për destabilizim të mund shumë të një formë tjetër. Por kjo sdo me thonë që nuk do të ketë në të ardhmen edhe forma tjera që mund të, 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 të veprojnë. Një nga armë që ka përdorur UDB-a për para, për edhe bia, ë, është që të regrutoj edhe vendas. Pra në këtë rast, lërë shqiptar në strukturat e veta ose të punojnë për ta, a ashojmë tendensë shtuar të kësaj sot. Natyrisht si... Uh, bia e se uh, ato ka themit dhe tyrë përmanente, sepse për shambull, ne patëm, kur kam qanë sigurim, në sigurim shtetënor, në Kroaci patëm shkue edhe këna kryu një farë, një tre mujtë ditë e këna pas një farë mësimi mi kryu, këna pas profesor Kroac, Sloven, Serbe, Bosnjake. Dhe më kujtohet shumë mirë që uh, në thëjshin që uh, njeri u është i pazavendësushën, për shambull, si burim i informata, teknologjit në atë periud, vitet në nëleta, i kanë përmen, po s'kanë egzistu, kështu që shë egzistojnë sot. Në monë njeri u është aj që ë, është i pazavensu, është më teknologjia më shkuën në honë, e tjera, e tjera, po për veprime, për qështje tjera, është njeriu. Dhe naturisht që duke editur dhe duke studiuar këtë fenomenin e sigurimit sekret të Serbisë, e di që ata me siguri veprimet e tyre i kanë në këtë fushë, që përmes njerëzve, përmes formave të ndryshme të ndikimit që ka, po mos të harrojmë që na këna po zavënës kërë Ministrë Sërbë. I kem dhjetë deputet në parlamentin e Kosovës, ka deputet Sërbi, cilë është pjesë e ati Komisionit për AKI, në qështirët e Komisionit i Sigurisë. Dhe ata informohen... A ka sërbë dhe shqiptarë që punojnë drejt për drejt në institucionet e Kosovës dhe për bia? Jo, për këte unë nuk mund të thëmë që ka ose s'ka. Por që janë pretendimet e bia, s'me siguri janë që të përfitë të mund për mes ndryshme. Për biu disa qështë që kanë të bëjnë edhe me mjetët materiale, të ma unë ndryshme kompanive, të mundësive të ndryshme, të tenderave, ku përfshihën edhe shqiptare edhe të të tjer, dhe të tjerë, dhe Këto e ato format ku mund të veprohet, por sa so ka depërtu edhe në cilën masën, besoj që Amerikanët janë këtu shumë të informuam për këto qështi dhe nuk lejojnë që të nafusën dherën në atë në masë. Rëjë po fani se tendencë e Sërbis është që të blej. Pra më në të shkërë dhe të kryministri i Kosovës, edhe organizata dhe, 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 dhe media dhe... Po, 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 naturisht që nëse më në të shku dhe të ministri, dhe të kryministri, nëse mundet, a kuptoni, dhe natyrisht edhe përmes formave të tjera të gjetjes përmes kompanive, përmes njerëzve të cilët janë kanë fi influencë, edhe në opinion, edhe përmes për formave mediale apo përmes formave të ndryshme, mos të harrojmë që në Kosovë gravitojnë gravitojnë disa mediume sërbe të cilat paguhën nga qeveria Republikës e Sërbisë. E, i ki në veri një akt 4-5, i ki në rajonin e Anamoravës gjithashtu, ki është fërtlarë për i këtu i ku keni ju televizionin, që paguhën drejt për drejt nga bugjeti i Republikës Sërbis. Po këto nuk e fshehin. Dhe ndik ndikimi i tyre, është fshejt, dhe natërshme që së fshehet, që ata paguhën edhe shëndëtsin edhe arsimin, por e, duke elejuar... Ne, ne pra intereson ajo që nuk deklarohet. Kjo që nuk deklarohet është mirë, dhe gjëtë të na më bëkshtë një farë tabu që kjo drejtori i agencionit Kosovar të inteligencës edhe në thojnë, jo zë bënë me fole, zë bënë, nuk o kështu. Drejtori i agencionit Kosovar të inteligencës e din natyren e vetë punës, por aja është atu për popullë Kosovës dhe që, duhet që... Pa duhet flasë. Dhe duhet që në emision t'ju i kështu, që shpo flasëm na, dvjen këtu dhe ju të parashtërën në të pytit e vështira që i keni, dhe e tina është a do të djersitët, apo do të athët vërtetën. Apo do, do të vërtetën koncept të saj... A ka sfar të flasë? Sa ka mundësi, unë besoj që po. Unë besoj që po, Agencioni i Intelligencës është që shtrimë edhe në verit Kosovës, në njërë shumë të mirë, egzistojnë dhe këtë tina, punojnë, angazhojnë, dhe, dhe, dhe ku kanë mëri dhe ku mujnë me hi Kjo, kjo do më ndështë që shtetë tjetër. Unë po ja u thëmë për shamën një, një, një praktik të emën. Në vitin 99, uh, më ka do më hongë kompost ftes prej krerve të shërbimit informativ të Kosovës. Dhe kam në për të shpil... pas luftës. O pas luftës, më një në qërëshore. Pse ju thirëm ju, se keni sen, kar, kanë menduar se keni informata dhe nga këta tjere që ishën për shtetë dhe rjadarë. Ja, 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 ja. Ka qenë ftes shumë misësore. Uh, unë nuk e, Sa pro... ju, po nuk, nuk e kam problem. Sa pikisht ju, po thonë? Nuk e kam problem. Po, sigurisht, një si këtyre qështjeve të mardhe njëve shqiptarë o sërbe. Dhe, unë e uh, kom me plot krenari që të bashkëpunoj për ta. Shiku ju kaftuar? Po. Kush ju kaftuar? Ka qenë Enmir e Qica dhe Latif Gosh, njerëzit kryesor të shërbimit informativ të Kosovës. Dhe uh, në bashkë bisedim me ta, do më honë, desh të avestëm të bëjnë një paralele no, me no, këtë, no. këtë qështën që tha dheri ku a, a këja mundet me hyjo, ose mundet me dëpërtu, ose mundet me bo. Dhe onë këmë marrë dhe tyra, prej tyre, a, që shumë qështje për shamëll, që kojnë Beogradet, këshyrit, për të ndryshme që kanë të bëjnë në atë periud, që ka qënë periud këgjaje, e, mm -hmm. e turbulence tërbu, tër, madhe, nuk e ditash për shamëll, a ka... A mundet, a këjia jonë që dëpërtoj dherit e deri të kabineti i presidentit Vucic. Pra ju po e pranën se jeni regrutuar nga Shiku dhe jo, jeni përdorur? E para unë jem regrutuar nga Lidhja Demokratike Kosovës në kohën sa kom qenë në shërbim të cikurimi shtetënorët Kosovës. Mir, në periudën kër kom punuëm rrëna në analitikë cikurimi shtetënorët Kosovës, jem kom një regrutuar nga LDK-ja. Dhe kom punuë për ta. ta pas, pas luftës, pas po, shiku, po, po, regrituat nga shiku po. dhe shkuat me mision në Sërbi po qen, për të raportuar për shikun? Këm qenë, po naturisht që ka dhe jënë dokumente që i ka shërbimi informativit Kosovës dhe i ka Amerik edhe Amerikantë. Me kërkes të, Me kërkes dhe vullnet të dhe vëllënët të krerve të, të shërbimit informativ të Kosovës të atër periudhe. Si, nuk, dhe, nuk u zbuluat në Dhe në, me vëllënët timin. Po sigurisht që i kom punu profesionalisht dhe nuk im zbulu. Pra ndajem do të më halaut bashe që Sigur ve bikajtazi dhe disat e tjerë që ju ka metë kështu e të nalaut.